Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaj me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaj me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaj me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaj me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj.
Unë besoj në veten time, po, unë besoj. Unë besoj në veten time, po, unë besoj. Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët, koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time, po, unë besoj. Unë besoj në veten time, po, unë besoj. Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët, koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët, koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët, koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani.
le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time, po unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt. Mirë se erdhët. Koha për pohimet pozitive të mëngjesit. Ju mund t'i dëgjoni në mëngjes, por gjithashtu edhe në çdo moment që ju doni. E para nga do të fillojmë është: Unë gjithmonë bëj më të mirën time. Thuaje me mua tani, hajde provoj edhe ti. Unë gjithmonë përpiqem për më të mirën time. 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 Vazhdojmë me: Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. Thuaje me mua tani. Le të provojmë bashk. Unë besoj në veten time. Po, unë besoj. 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 Shumë mirë, ju lumt.